I mbëritur në SPAK në orën 10, Ish-ministri Shkëlqim Cani u shpërgjigjur prokurorve për 3 ore 30 minuta mbi dosjen e sterilizimit. I pyetur nga mediat se përse ka kundërshtuar fillimisht projektin, preferoi ta konsideronte sekret hetimor, edhe pse më pas ka qenë dakord. Shiko, ky është sekret hetimor tash. Këto jemi mësuar që nuk do i themi. Biznesmeni arrestuar Ilirian Rapaj akuzohet për mashtrim me pasoja të rënda, kjo me dyshimin se faturat e paraqitura janë të fryra, por edhe këtu Cani e përjashton veten. Punët e mia janë të ndërtuar mbi bazën e shkresave, mbi bazën e letrave, nuk janë ndërtuar mbi bazën e fjalës. Për media deklaron se nuk ishte asnjë njohje me të ndaluarit. Për çfarë ne më lazëm të njifte mua ai apo do të më jepte edhe ca parë edhe mua, ja, si e mendoni ju, ç'donte ai me mua? Ministri i Financave ka si lidhje me këtë, nga ta gjej unë lidhjen. Pavarësisht se paraqitet për të dytën herë në prokurorinë e posaçme, Ish-ministri i Financave beson nga hetimet e SPAK dhe se vërteta do sjell efekt pozitiv për vendin. Tani, me që jemi në gusht, temi që SPAK-u dal nga dal ka nxjerrë ato gjethet, na bëj hije që nesër të jemi në këto ditë nxehta të jemi. A keni një lojë të afërt me biznesmenët? Burimet kanë bërë të ditur se në paraqitjen e kërkesës së SPAK për sterilizimin, gjykata ka kërkuar thellim të hetimeve edhe për ish-ministrin Ilir Beqaj, ndaj dhe dosja duket se do vijojë të hetohet.